Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Nëse hyn Egli në shtëpi, do e prish lojën, Gjesti shpërthen me deklaratën. Rozana dhe Gjesti biseduan mbi qëndrimin e tyre dhe sa gjatë mund të vazhdojnë aty. Gjatë bisedës, Rozana ngriti një pyetje, a ka mundësi të sjellin Eglin sot? Gjesti u përgjigj, nuk e di. Megjithatë, ai shtoi se nëse Egli do të futej në shtëpi do të prishte sfidën e mosreagimeve. Nëse e sjellin do e prish menjëherë, nuk ma ndjen, le të ulet çmimi krejt, s'më intereson kjo punë. Menjëherë e prish, i flas muhabet llaf sa të mundem. Rozana e pyet, të ka marrë malli? Po, qysh jo, e mendoj shumë shpesh, pranoi Gjesti duke treguar se kështu ia ka ndjerë mungesën në shtëpi.